Kur Edi ishte këtu, 10 minuta para, Edi Eliona, po Edi tha, pse they called Bia here? Eliona tha, është personazh interesante. And he said, she's interesting, but what else? Like, edhe tha, ke nuk e di fol shqipe, është pak demoralizimi. Që po thonin ty? If you see I don't know, teach me. Një fjale. Jo, more, po çka menojnë banorët për njëri tjetrin, s'është shumë Në rëndësi. këtu jena, sa banorë jena? 17? 16. 16 banorë, 16 Unë kuptova. different opinions. Po. Obviously not everyone is gonna like you. Sigurisht që Ata s'kemi jashtë, pëlqy gjithkujt, ata jashtë, publiku. Jo ata jashtë, po produksioni është shumë i madh. The whole production e kam me vedijet plot, kam vendosur me të marrë ty. The whole production chose you for a reason. Të kam marrë ty për një arsye, kështu që Bra, kush është Edi, bra. kush jam unë, kush është Ibro, me thonë I si je. asked me the same, but when they chose me, because they literally called it me, they literally did it. Po. Unë mendoj me këtë eksperienca, bro, they have years me eksperienca. They are not stupid to say, she's very pretty, bro, because this was trying to say, very, po. vetëm pretty, you know? Like, Jo, s'është no, vetëm pretty. interesante, not even pretty, you Po. know? I don't think they're so stupid to say, Jo. Hello, we want you because you're pretty. Jo, Nuk jo. e di, rob të shtëpisë. Është një arsye pse na krejt jena, pse na krejt jena këtu. There's a reason why we're all here. We have a role, bro. Yeah. This is studied. Exactly, it's a show, është një show dhe secili e ka një karakter ndryshëm. Këtu. Mbledhje, karakter, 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 ndryshe, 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 edhe Big Brother VIP Kosova 4. Boom. Kështu që hajde bojna skincare, edhe mos tani çfarë thonë tjerët. Bro, deri tani, we had someone that don't speak like, Albanian. Vetëm pak. Jo, Po. qyre, kena pas Bro, not Albanian that lived all Ah, life. non-Albanians. U konë vesh njëri. Non-Albanians like me. Jo, ju konë gjys. Jo, u konë një me ngjyrë. Që shtu tash? Kur? Në edicionin e dytë. A thuhet politikisht korrekt në Po, ngjyrë, me po. ngjyrë. U konë një person me ngjyrë. Po, dhe se janë Po, po. E duna me ditë me konë sakt njërën që Po, shë po, tham. je shumë korrekt. E, u konë dikush, u konë në edicionin e kalum. Prit, I'm coming. Hiç më kujtohet. Në edicionin e kalum, a në dytën, jo në dytën u konë. Me ngjyrë u konë. E, që ka pasën? Se di, se ma S'po di. Nuk e di. Jo, qa.